shqiptarët jemi shumë arsimdashës dhe kjo vjet re nga dëshira që kemi ne për të kryer qoftë edhe një shkollë të lartë. Dhe për këtë sakrifikojmë gjithçka. Parat, kursimet, prandaj edhe universitetet private këtu në Shqipëri po lulzojnë dita ditës. Por ka universitete e universitete. E lumë ata që kanë për menaxher personazhe si Kapo, Hekri dhe Melamin Berati. Qinter ju thashe, qinter, gjeni një sekretarkë, gjeni një sekretarkë, se mbeta duke vënë firmën, lye gishtin e bej. Dere ta qinj. Po shte bere ka plan nga zveta, nga zbroda, si jep njëri sekretare i duan për dashnore për vete. Po që Allah, po së Allah, dhe shte. Ua, se ka që e vështirë është kjo puno, vema, ti dhe mi qare ke këtë sekretarkën dashnore. Vrasim pronarin, i marim sekretaren. Kaq, se për nazen dryshk për nazenë. Unë vajis, a i pështyja i e kuri këte. Unë vajin baron, si si mbarovi njërë pështyja ma ti më. Unë për të themë, po më zere ma tizma, anë ka pështyja ma ti, për të themë. Vdi qëmarëm, po për kokë ti më. Unë prandaj e këshu vajis vetë, sepse a i gjithmon ma bë këtë punë. E, po, unë pas ka zë dhe mua arës, a vetë që. Mirë. Dabo, mirë, qa? Qa është këmë? Ha? Ko t'i kja unë? Dabo, mirë. Jo, më përdoza për... Po në ku! Qa më bë për folë, qa ke? O, s'ka gjë, s'ka gjë, s'ka gjë. Po për, s'ka gjë. Po qke, se s'ka gjë, jo, s'ka gjë. S'ka gjë, s'ka gjë, s'ka gjë. Ja, rëllo, ja. Qarë kemo, keftote që të gjëfletë si motorina i prishë është, dë, qarë kemo? Jo, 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 s'kam fëtot, jo. Qa thëtë kërë, la? Qarë kemo, qarë, si e kemë, qarë kemo? Tani, unë, jam dhi... E, më ti e trembe ti, i kontrojik, jo, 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 jo. I kontrojik. I kontrojik se të thonë studentet e ka shkelur me lamini pasaj. I kontro kë pucka të ti i ke shkelluro, qa? A jorë do sërë! Një se kam vëllat, përdoza, jam dhi... A qende ti, o? Jo, jo... Përdoza se përbën shakati, i kontro të ta, shi? Jam dhi Dimitri, jam Dimitri! Dimitri! Qarë do, më ce ke ardhur të, për qarë? Unë kam ardhur, ty të regoj ka... Një sekundë! Qa do bërsh tje qa për i sa se? Dua t'ju tregoj ka... Qa do tregoj tja? Qa do tregoj tja? Qa do? Qa do tregoj qa? Do i tregoj ka... Qa do tregoj qa? Ka kapacitetin tim, si njeri, valat. Kapacitetin. E, kapacitetin, po ajte më, ajte, ajte. Po ajte më këtu, afro. Pa ajte rëse t'esh të vramër e lumë ma, thajte. Po tre gora, la... Po qkemo që më banë freno kur fletë, mo, qkemo që në uqe mendjen, mo, ti... Me të ngecër si motorino! Qke, ajde, lafos, për qke një ndo, qa do bësh? Po kam arru të bëj sek... Qa do bësh, jo? Qa do bësh, jo? Kush i ka fonjur kesh për neve këti, mo, të shve? Kam arru të bëj sekretarin! Ajde, mo, këtu, ajde, mo, ti... Ajde, mo, këtu, afro! Avro, më... Hame. U shkrive. Qeco, më, qeco, e, Richard. Po, ca, ju të qitë, të qitë, të qitë. Qa kërë është? Ore, në ku? Po, jo, s'kemi pun tjetër në me, ty do merimi. Kemi 700 firma. Të qëloni. E, të qëloni. Qa punë qëllë? Po ka marrë për pu të zërëgjeti. Qa kush jeti, kush ka silë këtu të jëra? Po qarë? Më dhe kejtë, ka marrë për punë, edhe, po ju në djekë në dhirri pi... Qa të dhirë, jo? Në dhirri pistoletën. Qa të bërë të anjit, në dhirë kalashin edhe... Qa të dhirë shio? Kalashin, do pëjmë luft. Edhe njerë, qarë do të nxirim neve qarë? Po ju nëzorët pi pistoletën. Po ti qarë do nxire? Galashin.
Kush të ka sjell këtu ora? Kush të ka sjell këtu ti? Ore, çfarë ke ngrënë sot? Çfarë ke ngrënë për kokë time? Çfarë ke ngrënë? Të kam ngrënë, kam ngrënë unë. Unë i pi pi. Allah! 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 Po që me më njësë e rësë. Të bëndë të mire, gjokë e dhjomë, gjokë. Bilave, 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 bilave. O shme dhjo fare këva. Me në minë të... U, që ka ardhër, më kushtë të soli? Kushtë të soli këtu, Aravla? Po më më të më soli një ku, një ku. Kushtë? Një ku, një... A te të kishe si e të shmërë? Shama vjetë të vjetë të vjetë ajo. Si vërë? Më falë, më falë, më falë, më falë dhe pëmë keqë këptoni. Më zodhë një kushëriri im. A, kushëriri? Thamën, që më vetë mendja për keqë mua më me lëmë, ne? Ore, më sësë mund jenë gjithë, që dhe mua më falë i bërë. Mua më kyqen nga i papar, kushë është i kushëriri? Përnarë, është përnarë këtu, përnarë këtu. Ta një shkjo, kushëri të do? Jo, si që. E po ti mi sjeti se unë a përnarë i kushëri? Mere, mere, mere. Po qëtësove se zgjë. Qëtësove re ula se zgjë. Mere, mere, se do t'ja skuqë si qëkat. Mere, urt, urt, na, na, pis kaka të. Alo, qimi? Ku jare ma qokë? E ke hekurin aty? Shumir, e vure në priz. Pasi... E nga trove, në regull, avashë. Dhe gjo, hekurin e kuranin, jo hekurin e prizës. Masin që ke... Ore, hekurin, që... E pështiu, e blokoj. Alo, nuk bënë me shiko. E pështiu, që andej. O, qarë ka unë bura njëri, ti qenge njëre, i pa pare, unë të të kësha në burë, këtë nuk dilja me nga burgu, për kohë këtime. Asun, të vetëm, që ke i patarë. Qa të vetë? Qa të vetë? Unë sepë të marim në punë. Ta marim? Do të marim. Do më meri? Po pa tjetër që do të marim. Pëmbacu. Po i ka në po një shqit hero. Do të vetëm që ka da një, e sa me. Pëmbacu, shumë qefi, shumë qefi. Shumë qefi. Këtë duhet të alishtë të mbaroj fjallën e për kohë kërë në nërë në kërë. Kam kaqë kohë që vi vërdal për punë. Do milosh. Këtë gjuarë për këtë burdi, unë si jam darë asë njerë nga kërë. Si me ndonë ti të ashtë si... Unë në themë si rektorë dhe si skaf akademik. Ti, zotni nderuar, dhi... Mo... Po fem do të marim në pun, po do të bëjmë ca prova njërë. Do të bëjmë, do të bëjmë prove, zemë se ti e sekretari dhe vim neve. Zoti i sekretar, qarë nga ka sjellë për të ngrajë në sotë? Sotë do t'i sjellë dy pi... Futi brenda! Futi brenda, shmiq! Dë pizza. Pizza, atë nga vrite mendje, kotë nga vrite, gomarë. Nuk kam pizza në ti, nuk kam pizza. Dë kotë nga vrite, gomarë. Dë kotë nga vrite, gomarë. Kërë shqo? Kërë mos ta ma ngriti morali ne për kohë këtim. Sa e do rogën folë? Folë, sa të duash? Po ta një qi. I qimi lek, njave, duhur. Qite pesjet do të janë. Qite pesjet. Urime për punën. Vëndit, më ka thëmë për të që e ka gapo, po gapo që e ka. Gapo. Me këtë emër të bësh prova, s'duhet të bësh me pauza fare. Të të thuash pa ndërprerje, dë gjove? Po. E kini si fis juve që anë i drutë të tërë, e kuri ti, ashu. E, o, e me sovi këtë është, e me sovi. Kapo. Ka shi, punën fillove, urime. Falimdej shumë, fillove të më thërë. Hajde të do të qitë. Ik. Do të qeras. Ri me lani. Ja, do vidhe unë. Po, një sekund se kam dhe qikë por... Qarë këtë jo, për dhe qarë kemi neve, pas këti. Jo, kam por portokallin për të mbyllur se, unë mbyllë, mbaroj për sotë. Mbaroj. Ka tise. Si jeni mirë? Si jes kjo?
ishtë jeshtë kjo, ishtë jeshtë kjo. Do t'a bëjmë bashka, po? E bëjmë, si mu se bëjmë. Po mbyllen e portokallis, mu mimo, mbyllen e portokallis. Mbyllen, pra mbyllen, e bëjmë bashka. Po e marë, po e bëj vetë, më mirë se po të të presë ty, nesër në mgjesë e mbyllen portokallis. Dakor, mbyllet, mbyllet.